Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, kam kënaqësinë të kem sonde të ftuar zotin Dorian Duçka, zëvendës ministër i Industrisë dhe Energjetikës. Mirëmbrëma, mirëserët. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju zoti Duçka, për ta sqaruar sepse pjesën më të madhe të intervistës doja dedikojmë projektit TAP, se normalisht vazhdon të mbetet një nga projektet më të rëndësishme për Shqipërinë. Pse është bërë një shtyrje në afat për nisjen e punimeve? Duhet të niste në Mosgaboj në verën e këtij viti, por është shtyrë për në janar 2015. Është një procedurë normale, sepse investimet të tilla të mëdha kërkojnë kohën e dur, kërkojnë lejet e dura, kërkojnë angazhimin dhe vëmendjen e dur dhe nuk është se ka ndonjë vonesë nga qeveria shqiptare, por thjesht duhet ta dimë dhe ta sqarojmë publikun shqiptar që projekti TAP nuk është vetëm një projekt në tërësi të vetëm, por është një segment i cili përfaqëson dhe është pjesë e një projekti akoma më gjigant, siç është korridori jugor i gazit. Dhe korridori jugor i gazit përfshin eksplorimin dhe shfrytëzimin e fushave të Shadenis dyshit të gazit natyror në detin Kaspik në Azerbajxhan, transportimin e saj nëpërmjet gasjellësve TANAP dhe gasjellësit TAP, si dhe gjatë ekspandimit të një gasjellësi tjetër në zonën e Kaukazit. Pra kemi disa vonesa në Azerbajxhan edhe në zonën e Kaspikut, ndërsa marrëveshja e ratifikuar me Italinë është kryer. Në të njëjtën kohë, ne si qeveri shqiptare kemi kërkuar TAP-i të përfshijë sa më shumë komponent lokal në kompanitë e parakualifikuara dhe për këtë arsye kemi edhe një ndryshim të ritenderimit apo të prikualifikimit të kompanive të cilat do të merren me ndërtimin e TAP-it apo edhe rrugëve ndihmëse për implementimin e këtij projekti. Po momentalisht për gjithë përgjegjësitë që i takojnë vendeve që përfshihen nga ky projekt, çfarë është duke ndodhur? Deri në janar, do të thonë për gjithë kohën. Secili shtet ka bërë një marrëveshje të palës price me projektin TAP. Pra Greqia dhe Shqipëria, sepse Italia ka një marrëveshje tjetër, nuk ka nevojë për një marrëveshje të palës price me TAP-in. Qeveria shqiptare ka ngritur një komision ndërministror që quhet Task Force për implementimin edhe zbatimin e projektit TAP, ku ka dhe si qëllim domethënë të krijohet masterplani për gazifikimin e Shqipërisë, ku në bazë të marrëveshjes mes palës price midis TAP-it edhe qeverisë shqiptare, e cila është ratifikuar në Parlamentin e Shqipërisë, të shihet tecuria dhe obligimet dhe detyrimet e secilas palë. Në të njëjtën kohë ne duhet të vëmë në dukje se Greqia ka firmosur marrëveshjen mes palën me TAP-in pak më vonë se Shqipëria dhe ne Shqipëria për të përfituar sa më shumë nga projekti i TAP ka një klauzol ku shënohet që nëse Greqia ka përfituar më shumë benefite dhe të mira apo dobi nga projekti TAP, apo do të përfitoj në bazë të marrëveshjes më shumë se Shqipëria, atëherë dhe Shqipëria ka të drejtën të kërkojë të njëjtat benefite apo të njëjtat, le ta quajmë, përfitime. Dhe për këtë arsye, Komisioni Ndërministror është duke krahasuar të dy marrëveshjet që ka firmosur projekti TAP, si me atë me Greqinë, si me atë me Shqipërinë, për të arritur në konkluzionin nëse Greqia ka përfituar më shumë edhe nëse këto mund të kompensohen dhe në raport me Shqipërinë. Por jemi në fazë verifikimi. Në të njëjtën kohë, kaloi në Agjencinë e Planifikimit të Territorit gjurma dhe projekti TAP. Kemi një marrëveshje të firmosur midis Drejtorisë së Hipotekave, pra zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe projekti TAP për t'i dhënë sa më shumë dhe për t'i dhënë një shtys këtij projekti për implementimin në Shqipëri. Pra nga pala shqiptare kemi një angazhim maksimal që ky projekt të realizohet në kohë. Në të njëjtën kohë ne jemi në diskutime me konsortiumin TAP, ku para pak ditëve organizuam një takim midis konsortiumit TAP dhe Task Force-s ndërministror të qeverisë shqiptare për të diskutuar mbi disa ravizime të benefiteve që do të ketë Shqipëria, pasi në marrëveshjen mes palës price janë pak të përgjithësuara, ku do kemi plane më konkrete në disa nga ato përfitimet që ka Shqipëria. Pra jemi akoma le të themi në atë fazën që mund të përfitojmë më shumë nga kjo marrëveshje. Por edhe në të njëjtën kohë është që do të jemi më specifik se si do të përdoren, le ta quajmë, X milion euro pjesë në këtë marrëveshje që do të jenë për
shpyllëzimin apo për komponentin social. Pasi, si që dim, në disa zona ku do të kaloj gasjellësi, do të kemi disa zonat të cilat duhet të ndërtohen në rrugë dhe mund të rrëzohen disa pemë apo të hapen disa fronte të reja për kalimin e rrugëve. Dhe në të njëjtën kohë kjo gjë duhet kompensohet. Dhe jemi duke secila ministri është duke përgatitur programin e vetë në raport se si preket nga projekti TAP dhe se si do të kompensohet. Gjatë kësaj faze deri në janar, përveç këtyre që ju përmendët, zoti Duçka, çfarë po bën tjetër pala shqiptare? Pala shqiptare ndërkohë ka aplikuar, nuk ka të bëjë vetëm me projektin TAP, së bashku me projektin, le ta quajmë përfaqësuesit e projektit TAP. Dëshirojmë që të nisim sa më shpejt studimin e fizibilitetit dhe master planin për gazifikimin e vendit. Dhe për këtë arsye, Pala shqiptare ka aplikuar pranë instrumentave financiar WBIF për të përfituar një grant, rreth 1.1 milion euro, për të nisur fazën e parë të studimit të masterplanit të gazifikimit të Shqipërisë. Në të njëjtën kohë ne jemi në kontakt vazhdueshëm, pra stafi teknik i Ministrisë Energjetikës është në kontakt të vazhdueshëm me le ta quajmë përfaqësuesit e projektit TAP dhe komisionet tona janë ndërkohë në kontakt për të zbatuar, le ta quajmë një për një që gjitha detyrimet dhe përgjegjësitë që dalin nga ajo marrëveshje, që ky projekt mos qëndrojë vetëm në letër, por të fillojë dhe të zbatohet konkretisht në terren. Pra, për të qenë gati në janar që të mos kemi asnjë lloj pengese pastaj. Por mund të them domethënë brenda këtyre ditëve do të shpallen përsëri, le ta quajmë sipas informacioneve tona, do të shpallen përsëri procedurat për parkualifikimin e kompanive, të cilat mund të marrin pjesë në ndërtimin apo rehabilitimin e urave apo ndërtimit të rrugëve, që quajnë rrugët e shërbimit apo rrugët e aksesit, ku do të ndërtohet ky projekt i madh, sepse përpara se të fillojë realisht ndërtimi i gasjellësit apo dhe të fillojë ndërtimi në stacioneve të kompresimit apo pjesa në det, duhet të ndërtohen rrugë shtesë, rrugë të hapura në zonat vështira rurale, apo të rehabilitohen ura për të rritur kapacitetin e tyre të mbajtjes së tonazhit të lartë, me qëllimin e kalimit gjithë këtyre makinerive të rënda, ku do të kemi pastaj një zhvillim shumë të shpejt të shtrimit të këtij gasjellësi. Përderisa duhen kaq shumë punë deri në janar, zoti Duçka, mund të themi që nëse do të niste në verën e këtij viti, ne ndoshta nuk do të ishim gati në kohë për t'u përgjigjur projektit? Jo, ky është një projekt që është duke u konkretizuar, domethënë nuk mund të themi se s'po punohet, sepse kemi përfaqësues të TAP-it në terren që janë negociata me pronar të ndryshëm të tokave për marrjen me qerat të këtyre parcelave nga cilat do të kaloj ky gasjellës dhe pasi e dim me një parafërsi kemi rreth 20.000 parcela toke ku afërsisht janë rreth 50.000 njerëz që preken nga kalimi i këtij gasjellësi, ku dhe puna është mjaft e madhe pasi kompania e kontraktuar nga TAP-i për negociata me pronarët do të marrë kohën e dur, pasi janë edhe shumë familje, janë edhe shumë kontrata që duhen bërë me secilën që projekti të fillojë me të zbatohet në terren. Por mund të themi se de facto përfaqësuesit e kompanisë janë në terren, në negociata, sepse duhet të ndodhin marrje me qera apo shpronësime në disa zona të caktuara me fondet e kompanisë TAP, dhe më vonë të filloj puna konkrete për ndërtimin e rrugëve dhe ndërtimin e shtrirjes së tubacioneve të gazit. Zoti Duçka, ishte thënë në fillim që Shqipëria do të ishte përfituesi kryesor i këtij projekti TAP. Fakti që ju thatë që ne po mundohemi të krahasojmë kontratën me pra që TAP ka bërë me qeverinë greke dhe për të parë se kemi ne më pak benefite për të përfituar dhe ne sa Greqia, do të thotë që Shqipëria dhe Greqia përfitojnë në mënyrë të barabartë? Në atë marrëveshje, por mund të themi që ne kemi dhe disa përfitime të tjera, pasi përfitimet të tjerat janë dhe përfitimet gjeopolitike dhe përfitimet që Shqipëria për herë të parë ekspozohet ose përfiton, bëhet pjesë e një rrjeti network të gazit ndërkombëtar. Pra ne nuk kemi qenë pjesë e këtij rrjeti. Pra ne bëhemi pjesë e një rrjeti ndërkombëtar, i cili është segmenti i parë i korridorit jugor të gazit. Ndërsa Greqia ndërkohë ka qenë. Në të njëjtën kohë,
Përfitimi jonë sepse projekti TAP do të lidhet me projektin JAP dhe Shqipëria përsëri shndrohet në një nyje kyçe për të tranzitimin dhe transmetimin e gazit natyror në Ballkanin perëndimor. Pra, përfitimet nuk janë vetëm përfitime në shifra financiare, por janë dhe në komponentin politik, por edhe në shifra financiare mund të themi, pasi hapja e tregut sjell të mira të tjera dhe vendosja e Shqipërisë si pikë nyje për transmetimin e gazit në rajon do të sjellë benefite të tjera ekonomike dhe më shumë investime të huaja dhe drejt për drejta nga kompanitë e energjive ndërkombëtare në Shqipëri. Po Kosova, zoti Duçka, të paktën edhe nga qeveria shqiptare, vetë shteti kosovar ka bërë le të themi një apel zyrtar për të qenë dhe ajo pjesë e përfitimit të këtij gazsjellsi, por dhe në takimet që janë zhvilluar midis homologëve aty kosovar dhe aty turk, është bërë një bisedë e tillë për këtë projekt. Për përfshirjen e shtetit kosovar në këtë projekt. Qeveria turke dhe Ministri i Energjisë Turqisë janë shumë aktiv në gjithë këtë hapësirën e korridorit jugor të gazit, pasi Turqia është gjeostrategjikisht mjaft e vendosur dhe projekti TANAP kalon shumicën në gjithë tërsinë e vet, kalon gjatë Turqisë dhe pa lidhje me Turqinë nuk do të ekzistonte as projekti TAP. Në të njëjtën kohë, jo vetëm homologu turk, por vetë Ministri i Energjisë Kosovës bëri një vizitë zyrtare me një delegacion nivelit të lartë në Ministrinë e Energjisë dhe Industrisë, të ftuar nga Ministri Gjiknuri, ku Ministri Gjiknuri shprehu interesin që si Kosova dhe Shqipëria të shohin potencialin për një studim fizibiliteti që një interkonektori Kosovë-Shqipëri. Dhe Kosova është nëse do të shohi mundësin për të u furnizuar dhe për të krijuar gazin natyror, tregun e gazit natyror në Kosovë, të furnizohet nëpërmjet Shqipërisë. Pasi Shqipëria do të ketë pikën dalëse nga projekti TAP dhe do të zhvillojë vetë tregun e vet gazit natyror, pavarësisht se ish kryeministri serb Ivica Dačić dëshironte që Kosova të lidhej me gazin natyror nëpërmjet gasjellësit rus South Stream, por u shpreh dhe politikisht drejtuesit e qeverisë së Kosovës në Kosovë që nëse nuk do të lidhen asnjëherë nga South Streami, por shohin Shqipërinë si pikën lice për të furnizuar me gaz natyror. Po përsa i përket një krize të mundshme gazi në Europë, të paktën është kërcënuar kjo ose mund ta themi kërcënim nga presidenti Putin, i cili ka thënë se nëse Ukraina nuk i shlyen borxhin që ka Rusisë, do të ketë një krizë reale të gazit në Europë. Është fatkeqësi që burimet natyrore duhet t'i bashkojnë njerëzit dhe jo t'i përçajnë ata. Dhe është një politikë jo racionale, kjo e presidentit rus, i cili e përdor energjinë si një armë dhe jo si një mënyrë për të rritur efektivisht marrëdhënie të diplomatike midis Evropës dhe Rusisë, midis Ukrainës dhe Rusisë, midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë. Dhe në të njëjtën kjo tregon se sa e rëndësishme është pozicioni i Shqipërisë për diversifikimin e burimeve të energjisë. Pra që siguria e energjisë në Evropë të mos varet vetëm nga gazi rus, të ketë disa burime të ndryshme, disa burime ndryshme alternative dhe ku vendos në pa rolin pozitiv dhe kontributin pozitiv të Shqipërisë si faktor dhe kontribues në energjinë e sigurisë në Evropë. Pasi Shqipëria është një vend i sigurt për investimet e huaja, është një vend antar i NATO-s, jemi në një korridor të sigurt dhe në një korridor të sigurt të energjisë dhe jam i mendimit dhe që do ndryshojnë shumë politikat e investimit nga kompani gjigande energjetike dhe do të jepet më shumë përparësi rajonit korridorit jugor të gazit, pra projekti TAP të përshpejtohet dhe investimet të ngjashme ku vendet si Shqipëria do të shndrohen me të vërtet në vende tranzite dhe kyçe të gazit natyror, jo vetëm nëpërmjet gasjellësve të ndryshëm, por edhe nëpërmjet terminaleve të gazit natyror, të cilat mund të vendosen përgjatë Bregdetit shqiptar, pasi tregon se sa e sigurt është Shqipëria dhe se vendet si Shqipëria mund të shndrohen në pika nevralgjike për t'i dhënë më shumë siguri energjetike Evropës. Pasi, siç e dim, Rusia me këtë veprim e kishte kryer një herë
kërcënimin kundrejt Ukrainës në vitin 2006 dhe e shohim në mënyrë më të agravuar në vitin 2014. Pra, kjo histori do të përsëritet gjithmonë dhe është koha që kompanitë e investimit perëndimore dhe kompanitë ndërkombëtare të shohin mënyrat alternative dhe projekti TAP nuk është vetëm një projekt komercial, por me çfarë po ndodh në Ukrainë, e shndron në një projekt strategjik. Dhe unë mendoj se do të kemi më shumë investime nga kompanitë energjetike drejt rajonit tonë. Pra, gjithsesi, për momentin nuk është se Bashkimi Evropian gjen zgjidhje duke pasur parasysh që ky projekt nuk ka nisur. Pra, kërcënimi është real që ka bërë zoti Putin për shkak të Por kërcënimin do përsëriten përsëri. Kurse ne na favorizon. Historia përsëritet. Kështu që të mos ndodhin më që të gjunjëzohen në vende me anë të kërcënimeve të tilla, duhen planifikuar gjërat shumë herë kohë më përpara. Disa koridori jugor i gazit është një realitet, duhet përshpejtuar sa më shpejt. Zoti Tuska, keni qenë në një forum të gazit dhe naftës në Turqi? Rezultoi një takim i suksesshëm, të paktën me Ajsa Media ka pasqyruar ato ditë. Po ishte një takim mjaft i suksesshëm ku isha në një panel i ftuar bashkë me ministrin e energjisë zotin Turk, zotin Yıldız, me ministrin e naftës Irakut, si dhe me ambasadorin amerikan në Turqi. Pra ishte një panel i cili i dha një rëndësi të veçantë koridorit jugor të gazit, zhvillimeve të fundit në mesdheun lindor, pra në zonën e Qipros, zbulimet e reja të gazit natyror, ku dhe unë jam një osimi pasi kam kryer studimet në Qipro dhe në mesdheun lindor, dhe këto do t'japin një përparësi më të madh zhvillimit energjetik dhe burimeve natyrore të Kaspiku dhe të mesdheut lindor për të rritur pavarësinë energjetike të Evropës. Por në të njëjtën kohë, vendet si Turqia dhe Shqipëria, që janë gjeostrategjikisht të vendosura mirë, kanë përfituar mjaftueshëm nga këto zbulime të reja dhe kanë një rol kryesor dhe pozitiv. Unë pikërisht këtë raportova apo lançova vizionin e qeverisë shqiptare që dëshiron të shndrohet në një kontribues kryesor për sigurinë e energjisë në Evropë. Jo vetëm nëpërmjet duke qenë pjesë tranzitore apo nyje nëpërmjet projekteve të gasjellsve, por në të njëjtën kohë rritja e prodhimit të naftës në Shqipëri, zbulimet e reja në burimet e naftës në Shqipëri na shndrojnë në një aktor kyç që japim kontribut për te i shpatullave tona, pra se jemi një vend i vogël, si në prodhimin e naftës, si në tranzitimin e gazit natyror. Por pra, keni thënë që mund të kemi një rol kryesor në prodhimin e naftës? Është reale kjo deklaratë dhe është... Është reale, pas zbulimeve të reja të kompanisë Shell Petroleum në zonën e Shpiragut, do të kemi më shumë naftë të prodhuar në Shqipëri, pra ku vetëm 2 vitet e fundit nga 0.6... Ka interes, besoj, të investitorëve të huaj? Po, normale, nga 0.6 milion naftë e prodhuar në vitin 2011, në fund vitit 2013, kemi naftë prodhuar rreth 1.2 milion ton, që nuk është pak për një vend si Shqipëria. Ne mendojmë se me investimet të reja dhe në puset të Alpetrolit, një menaxhim më i mirë i Alpetrolit, si kemi parë që kompania është duke rritur fitimin e vet, por edhe përfitimet që merr shteti nga koncesionarët e tjerë të naftës, pra me më shumë investime në zbulimet e reja, në puset aktuale të Alpetrolit, apo kompanitë të cilat kanë marrëveshje koncesionare me Alpetrolin, mund të rritet mjaftueshëm prodhimi i vendit i naftës në Shqipëri, pra duke shndruar Shqipërinë në një aktor kontribues kryesor për prodhimin e naftës për kapacitetet e saj në një farë mënyre. Jo vetëm për prodhimin, jo vetëm për konsumin e Shqipërisë, por për të dhënë një sinjal që edhe në Evropë prodhohet naftë dhe i gjithë shteti shqiptar do të ketë përfitime. Unë jam shumë optimist për... Pra jo për të eksportuar, plotësojmë njërë nevojat... Jo, nevojat do t'i kalojmë, por prodhimi i sa më i madh i naftës, pra nëse ne tani eksportojmë 1.2 milion ton naftë bruto, të cilësisë që është pak, le ta quajmë naftë më e rëndë, zbulimet e Shellit janë naftë më e mirë. Do të kemi zbulime të tjera nga investimet në zonat të tjera të lira, të cilat janë të pa eksploruara.
jam i mendimit që kjo do të stimulojë në të njëjtën kohë edhe kapacitetet e rafinimit në Shqipëri, për rafineri të reja, për upgradim të rafinerisë Armo, si në të njëjtën kohë edhe kapacitete për tregtimin e naftës. Pra, Shqipëria do të shndrohet në një prodhuese, eksportuese dhe në një vend tranzitor për tregtimin e gazit natyror dhe të naftës në Ballkanin Perëndimor. Interesi i bizneseve të huaja për të kërkuar naftë në Shqipëri për ta përpunuar atë është kryesisht nga cilat vende, zoti Duçka? Kemi nga vendet perëndimore, pasi kemi kompaninë... Turqia aktuale nuk është se ka hyrë në këtë... Kush? Turqia ka hyrë në këtë treg? Turqia kemi interesa nga kompani turke, unë në një drejt zyrtare me zëvendësministrin e energjisë Turqisë, më premtoj që do të vi për një vizit në Shqipëri në muajin që vjen, bashkë dhe me kompanitë të cilat janë të interesuara në shfrytëzimin e naftës. Por kemi ne edhe gjatë vizitës me kryeministrin Rama patëm një interes të caktuar nga kompani gjigande gjermane të interesuara për shfrytëzimin e naftës dhe kemi nga shumë kompani perëndimore, kompani kineze, kompani nga Gjiri Persi, kompani azere të cilat janë të interesuar për shfrytëzimin e naftës. Pra kemi multikorporata të ndryshme që janë të interesuara për të eksploruar naftë në Shqipëri. Procedurat për kompanitë që vinë dhe janë të interesuar për këto, janë burokratike apo janë të... Jo, janë mjaft transparente, por qeveria e re është duke ridefinuar në një mënyrë totale se si ta bëjmë më transparente shfrytëzimin edhe e naftës shqiptare, ku të jetë edhe me qartë se çfarë do të përfitojë shteti shqiptar dhe se si do të jetë gara për të përfituar nga mundësia e eksplorimit të naftës. Po, kompanitë që përfitojnë për të hyrë në këtë treg, kanë benefitet tjera përveç fitimeve që mund të kenë nga momenti që... Nafta është një përfitim, nafta është një jo, produkt... Jo, lehtësirat të tjera në taksa, në tatime... Janë disa rregullat të cilat i përcakton në ligji. Zoti Duçka, unë falenderoj shumë që ishe sot në studion e Qelluan, ju uroj suksese. Është një ministri që ka goxha punë përpara, përfitimi nga projekti TAP e kemi përsëritur disa herë, por e thamë dhe sot që do të jetë shumë i madh, kështu që urime. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim me zëvendës ministrin e Industrisë dhe Energjetikës, zotin Dorian Duçka, nga Unat në Mirë, do të shihemi sërish ditën e hënë.